Opozita ka nisur organizimin për protestën e 16 shkurtit. Kryetari Partisë Demokratike të Durrësit Ferdinand Xhaferri gjatë një takimi me banorët e ish-Kenetës i ftoi ata që të bashkohen masivisht thirrjes për të zbritur në rrugë. Thirrja e demokratëve shkon për të gjithë kategoritë që kanë pakënaqësi ndaj qeverisë korruptuar të Ramës, siç e cilësojnë ata, ndërsa Xhaferri theksoi se protesta është zgjidhja. Duke shkuar një banor i lagjes këtu në protestë, nuk ka rëndësi, është arsimtar, është infermier, është fermer, është i papunë, është biznesmen i vogël. Duke shkuar në protestë, ai nuk thot vetëm që unë nuk e pëlqej këtë qeveri. Nuk thot vetëm që unë nuk jam dakord me këtë qeveri. Nuk thot vetëm që unë e urrej këtë qeveri. Pa aty fillon zgjidhja. Duke huazuar pyetjen që shtron ambasada amerikane pas çdo arrestimi të bushën të personave të huazuar për veprimtari kriminale apo korruptive, demokratët e Durrësit kishin përgatitur këtë poster si përgjigje.